Kam diçka se më kujtoj doktorin dyshë të harroj pastaj. Doktor, jam kurioz ta di, nuk është edhe parë që ndodh në jetën tuaj politike kjo gjë, po sa herë që ka zgjedhje, ju keni gjithmonë kështu vagona për të rrequr. Një ka vagonat e radhës që rikthehen kësaj radhe, vagona, kuptimi metaforik. Ju vënë vagona nga pas. Po. Ju vënë gjë në kurrizë që duhet, që duhet ta rriqni dhe pastaj sa ta hiqni ju andej ka filluar një çështje e re etj. Më thoni një gjë. Unë personalisht, nëse doni, unë e them mendimin tim, po dua di nga ju. Kjo afera, këta aferën e haklajve, e imagjinoni që doja u riktheni prapë, jo doja u riktheni prapë, doja para zgjedhjeve apo jo? Atë e majnë vazhdimisht, por ajo është një... Kjo zonja çfarë është? Një fillë është zonja... Ajo njëra për i tyrë është vrasëse, vrasëse e mirë fillë. Cila njëra? Ka vra, nuk e di, ose Zylfia, nuk e di. Zylfia, ose Aisha, po njëra për i tyrë ka vra në mes kafenes, dy vetë. A më tonë? Dhe absolutisht kjo, ka vra. Ajo është banda shtetërore, sa ishte banda shtetërore, ishin kapiten, ishin kolonel, ishin oficer, të gjithë ishte me grada ata. E ke verën, për që fa në nëzirin si pas jush, përse i o vënd tani, sërish prap, se s'paku? Ata nëzirin se, si pas tyre, i kam vra unë. Si pas tyre, i kam vra unë. Pa ajo është një, ata kanë, janë vra shumë, sigurisht, po kanë vra shumë atë e për. Dhe vrasjet e tyre, ta dishti, pa asë një diskutim, janë më të shumëta se të 100 viteve tjera të marrës bashku në tropoj. Tropoja ka qëzorë me shumë, shumë pak vrasje. Doktor, pyetja ime është, janë njerës të instrumentalizuar nga këta njerës i shkojnë të dronë zonë? Totalisht! Më fali sekund, apo kanë njoje personale me ju dhe kanë inate të vjetra, ka probleme të vjetra? Jo, ata është jo. Ata s'kan asnjë lloj njohje me mua. Po si ka mundësi atë, sepse që të bëhet? Ata janë, sepse kanë qenë të majtë. E vërteta është që kanë qenë shumë të lidhur me të majtën. Kjo, s'do thot gjë. Nuk do thot gjë, kanë qenë të majtë. Po cila është lidhja me ju? Me mua se unë... Jesh fakti që jeni nga tropoja? Me mua sepse i manipulon fatosklosi, i manipulon të fatosklosi, pashka se u vuri minat, a më tonë, pa e është pun tjetër. Po, me mina u vrarë një pjesë, Andi. Po, e mbajmë dhe mbajmë. Po, minat, nuk besoj që t'kenë vunë kundërshtarët e tyre, mumët po. Minat ju ka vunë, minat ju vunë atyre, pas ju vrarë, punojës të ose besë, e më tonë. Dhe minat, me thënë drejtë, një vend shtetës, në zorë të vjetë tjetër kushë. Si film me shumë sëri kjo të njëjarë. Jo, nuk do t'i fëtë në detaj, Orma, unë do atë kuptoj një gjë. Po, i bën Edi Rama, i sjellë Fatos Klosi me Edi Ramën në mënyrë që t'bëjnë zhurmën. Kaqë.